U godit për vdekje me mjet të mpreth nga dashura e mitur dhe hodhi në lumin Shkumbin, ky është 16 vjeçari që u gjeti vdekur. Nxënësit edhe mësuesit i japin lëm të mirë në fundit. Ky është 16 vjeçari i cili dyshohet se u godit për vdekje me mjet të mpreth brenda një automjeti nga e dashura e tij. Krimi ndodhi pas një sherri mes çiftit brenda makinës ku ndodheshin të dy. 17 vjeçaria e goditi në kokë duke i shkaktuar lëndime të rënda dhe më pas trupin e tij e hodhi në ujrat e lumit Shkumbin. Fillimisht u raportua për vdekje natyrale, por më pas u zbulua se kishte humbur jetën si pasojë e plagëve të marra nga goditja. E mitura ndodhet në paraburgim dhe sipas policisë së Tetovës ka pranuar vrasjen e të dashurit të saj. Ndërkohë, nxënësit dhe mësuesit e shkollës ekonomike ku studionte viktima i kanë dhënë lëm të mirë në fundit 16 vjeçarit.